thënë, në radhë parë atmosfera është e mirë, po pavarësisht se këto dy neshet e fundit në shtëpi kemi lënë pikë edhe dim gjithë secili nga ne që s'kemi qenë në lartësinë e dur. Kjo do të jetë motivim për ne që ndeshjen me Strugën të shkojmë aty pavarësisht se do jetë ndeshje e vështirë, një rival direkt, po të futemi me synimin e vetëm për 3 pikët edhe të dalim nga kjo lojë me fitore. Po shikohet highlights-i për mbledhje e ndeshjes së fundit, ai barazim që zhgënjeu publikun, një zhgënjeu gjithë Juve dhe gjithë neve, por mund quhet edhe shkëndija nuk pati fat. Mendon që mund të kapërcehet ky moment? Shiko, kur krijon raste është ajo tjep besim më shumë. Ne ndeshjen e fundit, sidomos ndeshjen e fundit me Vosën krijuam shumë raste, s'kishim fat. Do veçoja atë rastin e Çinarit që vetëm Zoti mund ta nxjerrë jashtë atë, nuk ishte e shkurtër për ne. Atë që thash, krijojmë raste, po shpresojmë që goli të vi sa më shpejt ta zgjidhim ndeshjen. Jo mbasi psojmë gol të zgjohemi, të fillojmë të luajmë tamam, por që në fillim, pse jo, që në minutat e para ta zgjidhim 1-0, 2 dhe pastaj bëjmë lojën tonë. Kur ka mungesë rezultate, është gjithmonë njerëzit mendojnë, ua, tash i pret ndeshje e vështirë me Strugën. Por në rastin e Shkëndijës, beson edhe ti që vjen në momentin e duhur kjo përballje me Strugën? Po, është e vërtetë ajo që the ti, vjen në momentin e duhur, një rival direkt, ndeshje e fortë ku gjithsecili motivimin e gjen brenda vetes. Edhe do thoya që është ndeshja e duhur për të treguar forcën tonë.